Por parasız vazhdojmë qatije, pasi po fola pak, do doja arta, do doja dy fjalë nga secili person që është do doja të di dy tre gjëra dhe një nga ato do të jetë a keni praktikuar atë meditimin që keni mësuar në që ka shpërndar arta dhe tjetra është a sa kohë keni që jeni të interesuar në drejtimin e jogës, çfarë profesioni keni, dy-tre fjalë për veten tuaj, kam dëshirë me që jemi grupi, po gjejmë dy-tre fjalë nga secili. Atëherë, ju që vetë sa kohë arta kush do të fillojë dhe kush do të jetë i parë dhe i fundit. Se shumë se përme për diska. Fillojmë nga Zana. Hajde Zana. Zore. Përshëndetje, jam Suzana Gvaja, jam me profesion ekonomiste, punoj për një organizat jo qeveritare këtu në Kosovë, në fushën e edukimi profesional dhe në sigurime shëndetësore, dhe më thonë kurniza ligjore e sigurime shëndetësore. Po e kam përcjellë për një javë gjitha ditët e kursit, meditimit. Ditët e para ka qenë më të lehta, dhe më thonë formuarja komercia, problems, pak majnë, ma e ditë duke praktiku me juve, mirë po kam hasë në disa vështërsi gjatë punës, kam pas disa momente pak ma stresuste dhe harova. Kur diagrama, kur të arore, edhe vrejtja, e mira ki që e vrejtja që primarja nuk është në regu, po të kthehe ma tot në primarjën e duhur. Shumë bukur, bravo Zana që i ke parë videot, të lumë, sepse dikur të të ullet, të gjusë më arë shdo ditë, të gjumë, me pas pardurim, të mësimi nuk është meditim transcendental, ajo që ju kam mësuar në Facebook, por është një meditim shumë i mirë edhe i pastër, ashtu si kurse nga tradita me lashtë e meditim. Mirë? Për që praktikojë ato. Gjatë ditës mund të ndodhë në njerë që e harojmë vëmendje nga primarja me diafragma, por nuk ka problem. Ti vetëm praktikojë këtë primumarjen me diafragma, tre herë si kam instruktuar në video, apo katër herë gjatë ditës, apo para meditimit, nëse ke një meditim tjetër, edhe ajo dhe të praktikohet gradualisht, edhe ti do të bësh primarën ashtu si natyrshëm duhet me marë primë. Okej? Okay? Që të përgëzoj. Bravo, Zana. Bravo. Atër. Kushe ka radhën? Pitan? Dina? Hadi, dritoni, që dritoni? Dritoni dhe Irina janë një qifti mrekullushëm, janë të antarë të jetë. Mersi me ndëgjua për to. Personalisht kom bëjë nga në Amerikë, por një kohë shumë shkurë, pas taj kom abdikua, dheri saj kom harru, në nivellet e primarës e tjetë. Jo shumë aktivitete fizike si që përbojmë me artën. Meditimin nuk them që e njohim shumë, pra ndihem të interesu me ndëgju bashkë me nusër. Jemi të vetë motivuar shumë një nga të po, ka nevojë për me zgjuar të potenciale që po thoshe. Bretan, më fal një sekondë. Ju lutem, mbylleni mikrofonat ju të tjerët që mos ndërhyjmë se nuk dëgjova një fjalë nga Bretani. Bretan, përsëri edhe një herë dy fjalët e fundit, lutem. Po thoshe që nuk e njohim me, nuk them se njohim meditimin shumë. Ajo të qëfarë unë kom bë për parë me yoga, kemi trajtu vetëm tre nivellet të ndryshme të primarjes, dhe e ka bërë shumë mirë. Tani me artën thashtë që po bëjmë gjithë aktivitetet e nevojshme për shkëllimin e muskujve për të bërë funksion. Kështu që po looking forward, si thonë anglisht, për me zhua të potenciale që ti po fiqë. Ndeshëm, kësi me ndëgjohë. Shumë shumë bukur, Dritani, përdoj që të dyve, duat të gjithë dy fjallë nga zënja jote? Po, gjithësi. Përshëndetje.
Po, jam Irina nga Bulgari, 10 vite jam tu, të jetoj në Kosovë. Mrekulli, shumë bukur, faleminderit. Kam pas më... Meditimet e drejtuara që të fillojë dikush, bën kështu, bën ashtu, për mua nuk ishte shumë ajo gjë për mua. Se unë dua të jemi pavarur, edhe të pavarësi që e dua për vete, e dua edhe për secilin prej jush. Në një planet, ne njerëzit duhet të jemi të pavarur, edhe të jemi të vetmjaftueshëm, të vetë motivuar për çdo gjë. Nëse kemi nevojë për dikë patjetër që të bëjmë diçka, po nga vetja jonë ta bëjmë. Kështu që bravo, ju përgjigjoj që të dyve si çift. Me siguri do të jetë një familje vazhdim edhe më shumë ndriçuar, duke vazhduar, duke praktikuar, duke mësuar dhe ju përgëzoj. Bravo, bravo, okay. Shumë mirë. Faleminderit që folët. Arta? Arta, më dëgjoni? Jo, nuk dëgjova dhe tash, për ata kanë duke shkurë. Kush ka dëshirën të thotë, Mihel, kush është ai i radhës se të thotë diçka? Arta, Jone. Bina. A të vazhdoj? Po, Bina. Kthej kamerën kështu, Bina. Kthej kështu kamerën. A shumë mirë të thotë? A të të drejtë. Okej. Përshëndetje. Përshëndetje, Bina. Pina Katanolli, me profesion jam parukjere. Kam një vit që ushtroj në artë një uga bërë. Kam tentuar disa herë të meditoj, po këtë rati kam djek vidat e tua gjitha. Po kam praktikuar shtrirë video. Po mirë, me sigurit ka zëngjumi, po, me sigurit ka zëngjumi ditët e para. Po, aj, dhe të ja, është gabim se më kanë zënë gjumë. Jo, nuk është gabim, është shumë gjë e mirë. Qa ndodhë Bina, kur ne meditojmë në fillim pare, ne trupi jonë ka nevojë për një pushim shumë të thellë. Meditimi e balancon ato cilësi që trupi ka nevojë, edhe ai gjumë që kërkon trupi është shumë i thellë dhe shumë i shëndetshëm për ne. Kryesisht ditët e para, kush e nis meditimin, ati i vjen gjumë, sepse zakonisht trupi merr një pushim shumë të thellë dhe normalizon fiziologjin për me dhe ke bërë shumë mirë që ke fjetur, është krejt normale, mos ki fare me rak, çdo herë nëse të zë gjumi, veç fli gjumë, edhe të zgjohesh, vazhdoj edhe 2-3 minuta meditimin që po bëje, 3-4 minuta. Mirë? Ashtu e kam vazhduar videon, pas taj fasim është dalë gjumi. Edhe një pyetje tjetër kam, kur praktikoj frymarrjen që e marrë me hundë dhe nxjerr nga goja, e zë vetë njëherë që e marrë me hundë dhe nxjerr prapë me hundë. Edhe njëherë se nuk të dëgjova qartë? Frymarrja, kur e praktikojmë që e marrë me hundë dhe nxjerr prapë goja, unë e zë veten nga njëherë që e nxjerr prapë nga hunda. Oh, po nuk ka problem. Nuk ka problem. Nuk ka asnjë problem. Me rëndësi që ti, në fillim, thamë, kemi vëmendjen të dora e djathtë se si lëviz para brenda. Ato gjatë 5 minutësh. Para brënda, pasaj vëmendjen të zonat e tjera, pytyrës tyrës, relaksimi shpallave, pasaj të dora e nivelit të zemra, që simbolizon qetësim, edhe pse gjithçka është shumë aktive, ne vrejmë dorën të që është e palëvizshme, qetësin absolute. Kështu që nuk prish punë edhe nëse e ngatron në radhën ndo njëherë. Me rëndësi që ne ti bëjmë ato praktika ashtu si mësuam në video. Nëse e mbajmë një radhë mënyrave që shfaqim, është mirë sepse qartësojmë që gjithmonë ta mbajmë në një renditje. E nëse ndryshojmë çdo herë, nuk do të dish cilën me nisë, cilën me mbaroj. Kështu që nëse ndjek rrjedhën, është
është më mirë pra të bësh me radhë, 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Nëse nxjerr frymarrjen nga hunda prap, në frymarrjen me diafragma, nëse nxjerr nga hunda prap nuk ka problem. Por fakti që nxjerrim nga goja është që e kanalizon frymarrjen më mirë për të dalë aty. Del më kollaj, del më kollaj. Por nuk ka asnjë problem. Bravo që po praktikon dhe të lumë. Të përgëzoj që i keni ndjekur dhe i keni parë. Shumë shumë mirë, Bina. Të përgëzoj dhe të uroj mbarësi dhe faleminderit që ndave me në eksperiencat të tua. Faleminderit. Ta lëqoj zonin. Përshëndetje. Unë jam Nora Kilmendi Kuka. Me profesion jam edukatore, kam të mbaruar fakultetin e edukimit dhe kursin e gazetarisë. Unë thëm drejten me shumë knaci, i kam përcjell, po jo gjitha, e kisha agendën, por nuk do të thotë që nuk do t'i përcjelli. Dy linqet e para i kam përcjell shumë e vëmendjet madhe, dhe mendoj që këto dy të parat janë bazike, se nuk mundesh me shku të shkolla e fundit, për pa i di këto që ka janë ma bazike, për shembull si me hyn meditim qëndrimi, pozicionimi mikrave mimikes, mandej primarja me vedia pra, do jo mundu me i praktiku, edhe pse e kom pa, do me thonë si defekt që kisha pasaru me marë frym, do me thonë kisha frym shpesh, o jo atë primarja në shtu, me diafragmë. E si primarja, unë kër e kom pas Londën gazetari, atë më dema që i ndjerë, u mundu me na tregu që ka është meditimi, po në fatkecisht aso po ishim shumë pa informum, edhe Londa ka qenë filozofia jetës, në ato është e mbyllin një sytë dhe meditoni, pushoni. Edhe shumë kërë se nuk e kemi marë seriosisht, po vlera meditimit veç tash po shifët sa janë benefitet të saj, dhe si pytje, thjesht, pa hyte këto qakrat, 7 qakrat, se këto shumë një në pejla, pa i di, dhe pse mundu me i detu, e kjo qakra e zemrës më ka interesu me që lidhet me këto pjesët e poshtme dhe të diafragma, ma ndej si shëqëri, pse për shembull ndodhë, do shta në mos të keq kuptohemi, të ne shqiptarët zakonisht nuk e kemi kultivu durimin. Une po flasë për veti, nëse ulem, e shë, nëse plitet fjala meditim, dhe më të nështë e frika jo që na kontrolon, edhe na me njerë levizim si kur ti kur na kap një zavall, dhe tëtë nuk kem natural, edhe kështë problemi, me ndoj problemi i parë. E ato tjera të mandej nuk kam shumë informacione, vetëm se kisha pas shef me ditë që kjo kur të kultivon durimin, atëherë gjithë shka është pozitive dhe mendoj që i kjari gjitha. Nuk participan asë një problem, gjithë shka është në regull, gjithë shka është bukur edhe jemi shumë mirë njësë për punën e gjitha atyre që janë specialistë dhe janë në këtë punë den që e bëjnë me përkushitimin më të matë. Fajmë derit shumë. Nora, je një vajzë shumë e lexuar. Të përgëzoj për njohjen që je futur për me njohë të gjitha këto aspekte të çakrave, të bioenergjive ndoshta, apo të ndryshme që ekzistojnë në tradita të lashta për vetë zhvillimin edhe evolucionin e njeriu. Unë nuk i futem asnjëherë shumë thellë çakrave dhe të gjitha detajeve tjera, sepse në radhë parë ka kaq shumë informacion sa që mund të humbasësh pak. Personalisht nuk është se humbas, por çfarë bëjmë me meditimin transcendental? Është që të gjitha çakrat, ato fillojnë të aktivizohen të gjitha bashkë. Dhe trupi e di vetë çka duhet me bë. Nëse ti mundohesh me aktivizu një çakra vetëm të zemrës, apo vetëm të kurorës, apo vetëm të stomakut, apo vetëm të tokës, pra një nga një, ato të marrin një orë, dy orë në ditë se cila, dhe ne nuk kemi kohë. Njerëzit po ankohen, po më thotë, ne s'kemi kohë të meditojmë dy herë në ditë nga 20 minuta. Imagino tani me uput çakrave, me uput jogës, shumë detaje. Prandaj çfarë bëjmë? Dhe ja ti personin që nuk ka durim për meditim. Problemi kryesor është se nuk e ka teknikën e duhur, nuk e ka metodologjinë e duhur si ta bëjë. Kanë ardhur shumë njerëz me padurim, me probleme me ankth, depresionin, për me mësu meditimin, për me largu problemin. Kanë durim, por teknika dhe mënyra si ja mësoj unë, aty i vjen shumë kollaj edhe lehtë për ta praktikuar pastaj. Sepse është pikërisht natyrale. Kur themi që teknika është natyrale, nuk kuptojmë që ajo shkon vetvetiu, nuk mundohet. Prandaj është teknika më e lehtë. Prandaj kam zgjedhur pas shumë teknikave që kam provuar, edhe jam ndier ashtu i paduruar, sikurse tregon edhe ti.
në fillim teknikat ndryshme s'kisha durim. Me përqendrim të frymarrje, me përqendrim kështu, me ashtu, me të ndryshme, me drejtim, dikush fliste, unë dëgjoja. Nuk ishte gjë. Ama kur gjeta teknikën më të mirë, dhe është meditimi transcendental, ajo vetvetiu automatikisht spontanisht pa mundim as pak 20 minutë që kalonte, nuk thash kjo po që është teknikë e mirë. Dhe kjo mund ta bëjnë të gjithë. Është e lehtë. Nuk lodhesh dhe kënaqesh gjatë kohës që e praktikon. Tash, në veten time nëse një teknikë nuk është e kënaqshme për ta bërë, atëherë nuk është teknika e duhur. Nëse nuk është e kënaqshme, nuk është e duhur. Dhe meditimi transcendental më ka rezultuar që ishte e kënaqshme për të gjithë njerëzit që kanë ardhur. Edhe kështu që jam shumë i lumtur. Edhe ky problem i padurimit u zgjidh. Pse? Është mënyra, teknika. Ajo e bën përgëzoj edhe një herë Nora, uroj me të gjithë ju të takojemi ndoshta edhe në Pej në vazhdim apo edhe në Prishtinë. Bravo të qoftë që je futë drejtimi dhe ty të gjithë tjerët, edhe vetëm vazhdo, edhe vetëm vazhdo me atë vetë besimin që ketë vetja jote që do të bësh çdo gjë, edhe do të shkosh çdo gjë mirë. Edhe meditimi do të arrisë edhe më shumë potencialitetin tënd të jashtëzakonshëm. Faleminderit. Faleminderit që ndave me ne mendimet e tua dhe eksperiencat. E që lidhen të durimi, une e kisha një shembuj, dikush ma tha, ju shqiptarët keni veti edhe gjera shumë të mira. Shumë të atë, po e të një. Dhe shka dëshkërën e shumë shpër. Edhe mu një shembuj, nuk di, a i thoni dudi. Mani. Okay, je, po. Edhe në qovë se rrim në një vend edhe mundo me ka dudin duke kërcy, s'ki me ka pas njëherë. Po nëse shkon nga dalë, shkon të rënja, shkon të trupi, shkon të degët, a kërë mbrin të trupi, dhe bëthon hapa hopi, që ishin edhe kur të timi, dhe bëthon aty desha me ndërlirë një pyqë që kishte bërë dikush në lidhje me durimi këta. Zia për dëgjona. E tha se kishe shkru e para, e dyta, dhe më thonë të njëta janë, e treta është e njëtë, edhe unë aty automatikisht i pata dy mendime, ose nuk i kam dëgju krejt me vëmendje, ose nuk i ka praktiku fare. Kështu që desha më ndërlidhë me këtë punën e durimit edhe praktikimit. Çka është të praktikimi? Sepse edhe unë nëse jep, nuk ka meditimi një përgjigje bukfale. Kjo është meditimi se edhe bota kishte me qenë ndryshe, roboteske, ma mërmendja, kishte me qenë këtë ndryshe. Nëse është një përgjigje bukfale. Edhe nëse unë kam një eksperiencë, mund të regoj të shadjate, por ajo nuk i bjen të aman tjetërit, ajo është për mu. Dhe se cili e përjetën, njërën e vetë po du të prate, du të punë me vetë, dashuri, njoje me vetën, edhe gjitha ato përgjigje që i kërkon jashtë, dështë ajo ka shiku shtatat, po ka lip një përgjigje. Ajo përgjigje është tek ne, gjatë praktikimit saj. Po me ndaj ashtë. Shumë e bukur ndërhyrja jote, Arta, kjo shumë të drejtë. Njerëzit zakonisht i duan gjërat shumë tepër të gatshme. Dhe zakonisht, dikush më tha, Justin, por para se ti bëj këto video, bëra kursin e meditimit, dikush më tha, Justin, ti po bën një video falas, mirë po, ato nuk do ta shikojnë shumë njerëz. I thash, unë e di pse mendon kështu, i thash. E di që ti mendon se realisht ma shprehu që mendoj, tha që ato njerëzit, nëse nuk investojnë në diçka për të mësuar një gjë, ata nuk e vlerësojnë atë gjë. Është njësoj si një vazo porcelani, një vazo porcelani, nëse unë ma bën dikush dhuratë këtë gjë, mund ta ketë bërë 50 euro, ai ma dhuron, po dikush tjetër, ose ndoshta edhe unë, nëse unë e thyej këtë, nuk do mërzitem shumë.
Ndoshta, ndoshta. Por nëse unë investoj, apo dikush investon dhe paguan vet, ai do të kujdeset që mos ta thyej. Edhe më tha, se po e bën, tha, fala, sa, njerëzit nuk e vlerësojnë gjërat fala. Thashë di, e di që nuk e vlerësojnë fala. Por kjo do të jetë për ata njerëz që kanë sy për të parë, edhe vesh nuk është për të gjithë. Është për ata që e kuptojnë vlerën asaj që po bëjnë. Edhe ndjeva thellë brenda vetes që të bëj një kontribut në këtë periudhë që kishim nevojë shumë njerëz. Më kanë thënë që nuk kam mundësi të vi për kurs, kam nevojë, kështu që vendosa të bëj këto video në gjuhën shqipe për t'ia mundësuar atyre njerëzve që kanë nevojë. Edhe ata që e duan, edhe ata që ja din vlerën. E di që nuk do ta vlerësojnë të gjithë, edhe ajo zotria që tregoi që dita e parë një ai nuk ka pas interes më, ose nuk e ka parë videon të gjithë. Po të kishte interes dhe të gjente me kujdes. Ndoshta s'kishte durim. Por ama nëse e bëj atë zotrin të paguaj diku 100 euro për të parë videot ose për të ardhur mësim, ai nëse do paguante atëherë do vit marri për atë që ka paguar. Ai ka gjërat në çdo video, detajet më të vogla. Nuk, ai ka sakrifikuar nga disa orë punë të jetës vetë për me i mësu diçka. Kështu që është hera parë dhe unë që e bëj kështu, sepse zakonisht njeriu duhet të investojë diçka për atë që merr, që ta vlerësoj vetë ai të vetë. Okej? Okay? Unë dikën e kam mësuar dhe falas, meditimin transcendental. Ka pas nevojë, e kam bërë për atë njeri. Por pasaj kështu e mendova më vonë dhe thash nuk është e drejtë. Ai që e do realisht diçka, ai mund të japë një kontribut për atë çfarë merr. Edhe ai do të vlerësojë më tepër atë gjë. Kështu që prandaj meditimi transcendental ka një kosto deri diku, nuk është shumë lirë, nuk është trend për benefitet, por është një gjë përballueshme. Ai që ka dëshirë dhe a di vlerën, ai vjen. Nga ana tjetër, për ata që nuk kanë mundësi të mësojnë meditimin transcendental, ndoshta s'kan financat, ata mund të praktikojnë meditimin që është bërë në Facebook, në faqa Justin Gocci meditimi transcendental, edhe ta shijojnë ato. Ajo është një praktik shumë e mirë për njeriun. Mund të ndihmoj çdo njeri që ka dëshirë të praktikoj sakt. Okej, okay? Pra sakt. Ai njeri do të, nëse thot dikush në mënyra ime, atëherë s'ka kuptuar diçka. Atëherë nuk po kupton diçka. Prandaj, ndoshta, jo ndoshta, por në vazhdim pas videove që kam bërë, tani do bëj takime të tjera informuese apo sqaruese me njerëzit për eksperiencat, sikur po e bëjmë bashkë. Kështu që shumë dërhyrje e mirë Arta, falënderit. Të kuptoj, sepse dhune merem me dëmëthon me yoga dhe pranayama dhe gjitha ato dëmëthon që janë kyqe në yoga dhe këndimun këtë drejtë që ata që do t'jenë prezent kanë një huri edhe vedierat frimarjes dhe pranayama. Kjo e kisha nda mision dhe profesionalizem. Misioni e diçka shpirtëror që po e japim në këtë kohë, mi po profesionalizmi, se ne marim fjallin interes i diçka ju të mirë, por fjalla interes u shumë e bukur, të që është marë dhënje, si pranayama, marim dhe japim. Do të ndërpres pak, do të ndërpres, është më shumë, jeta në shoqërin tonë do të në qimë shumë dhënje marje, se sa marje dhënje. Yeah. Po. Para se me marë diçka, është mirë me dhënë diçka. Dhe ndoshta duam direkt me japin, të marim. Për para se me marë, është mirë të japim. Dhe jeta është dhënje marje. Edhe ne kur marim frym, neve na jep diçka. Ajo është jeta. Ajo jep. Çfarë merë, do të marim mirë njohjen tonë, do të marim gjendjen tonë të mirë shpirtërore, që gjithë planetit jetë më në harmonë, gjithë shka të jetë më në koherencë me në vetën e saj. Kështë është marë dhënje, por unë preferoj personalisht dhënje marje. Është me bukur. E postër, e lidha me këto interes. Është diçka e dy anshme. Nëse po. Për studio tona, nëse sot jemi këtu së bashkë dhe pëndojmë diçka mision shpirtërora, atër ajo diçka tjetër se për ndjenjë për gjithë. Mirë, po nëse unë jem 4 orë në studio, atër unë për japë maksimumin nga energjia, nga koha, nga diçka analizmi, ajo diçka tjetër. Por gjithsesi përfitimet janë dyanshme. Kur ti ndjehesh mirë, ajo nuk është interes. Ajo është që the ti edhe më herët, është që nuk ka të paguar pas një kohë. Disa gjëra nuk kanë paguar. Po, po. Shumë njerëz që vinë praktikojnë, sikurse edhe ty kanë ardhur njerëz dhe të kanë falendëruar nga zemra e tyre.
pagesa e vërtet që japin njerëzit, nuk është pagesa paras eurot që paguajnë, por është ndjenja e mirë kur thon faleminderit, ma ke përmirësimin mendore apo shpirtërore apo emocionale, edhe ta thot nga zemra. Kur ta thot nga zemra, ajo është vërtet pagesa që na jepet ne, qoftë edhe një dentisti apo një mjeku. Pagesa e vërtet shpirtërore është fjala nga zemra që të ka dhënë dikush. Ti ke dhënë një shërbim, ai tani po merr një shpërblim shpirtëror që është falënderimi nga zemra e cila të përmbush shpirtërisht dhe thua wow, unë po bëj diçka të mirë një jetë. Edhe kënaqesh, edhe të përmbush jetën, shpirtin dhe të jep shtysë me vazhdu më tej. Pjesa e vërtet është aty ku të dyja, dhënja dhe marrja, aty janë të dyja të dhëna në nivel të unitetit. Pra ti jep edhe merr. Falënderimi është pagesa e vërtet. Ndjenja që të kënaqësh, të përmbush, ajo të jep jetë më të gjatë, të jep lumturi, të jep ndriçim, të jep gjendjet më të lartë të vetes. Sa më të lumtur jemi, aq më shpejt ndriçohemi, përndritemi. Shumë shumë bukur Arta. Deri shumë. Shumë. Është pjesa e dytë që edhe 10 minuta do të skadoj, por unë kam pyetje, kanë ndoshta edhe tjerë shumë pyetje. Unë kam dëgjuar të gjithë, nuk i kemi dëgjuar të gjithë, duam të dëgjojmë dy fjalë nga të gjithë. Lutem. 10 minuta, nëse jeni dakord, vazhdojmë dhe pjesën e tretë. Si ta keni? E vetëm edhe 10 minuta i kemi në dispozicion. Okej, okay, vazhdojmë ndoshta edhe pjesën tjetër. Po shumë interaktive edhe shumë e bukur. Bukur. Tajtoni edhe ju, Justin, keni kohë? Po, me kënaqësi, me kënaqësi. Kur flitet për të mirën, dua të jem aty gjithmonë. Atëherë, unë nuk po vazhdoj një herë me pyetje. Dikush dorën që ka pyetje? Hajde, Ardita, ta pyetje. Arta, jo pyetje. Dua të dëgjoj dy fjalë nga secili. Disa i dëgjuam, tani dua të dëgjoj dy fjalë, tre fjalë, disa fjalë nga secili dhe nëse kanë pyetje le ta bëjnë pyetjen. Po të gjithë do kanë dëshirë me dëgjues, jemi grup i vogël. Ardita, ta që zërit? Po. E ki? Apo ndëgjona? Po. Okej, okay, përshëndetje iste. Atëherë unë jam Ardita, motra e Binës që foli shpar. Unë doa ta nisë me një falimderim. Falimderit shumë që jemi neve. Atëherë, unë si Orta, si Bina nuk merem aqë shumë me yoga. Gjithë shka ka fillu nga Orta prap. Kur filloj të më dërgon dhe libra ose të Louise Hay ose kështu libra të tillë. Po un kam marr orientimin më shumë nga meditimin, ndërsa këto dyja kanë qenë nga yoga. Kështu që un kam një vit e ca që praktikoj meditimin, që e bëj vetë, domethënë që kam marr nga David dhe nga Louise Hay nga kjo. Ajo që dua të them dhe dua të falenderoj është që neve gjatë gjithë jetës mësojmë. Ajo që ndëgjova për më brëmë edhe që ishte linku i gjasht nga ty, mua dhe më thonë me erdhe një gjë tepër, unë kam ka shko që me ditaj dhe kjo ishte gjëja me le që unë e zbulova pas gati 2 vitesh. Kështë që të falimderoj nga zemra dhe me pëlqeu jashtë mosë. Falimderit shumë. Është, Ardita, është shumë knajsi që po ndajmë të dije së bashku. Më letë të them dy fjalë për jogën edhe për meditimin. Kur themi për yoga, ne duhet të kemi një koncept çfarë është yoga. Shpesh njerëzit mendojnë që yoga janë vetëm të ushtrimet, stretching edhe kështu. Por sikurse ke mësuar dhe nga Arta, yoga nuk është vetëm ushtrimet fizike, ato janë yoga asana, një nga tet mënyra se si të vit veçimi dhe gjendja e jogës, që yoga është në fakt është gjendje eksperienciale me disteje dhe absolute. Dhe janë yoga asanas, ushtrimet të jogës, por meditimi gjithashtu është yoga. Meditimi, dhe të themi, është yoga 80% më i domosdoshme sa yoga asanas, ushtrimet. Sa jo të fut direkt, unifikohesh ti me të brendshme tënde. Ndërsa yoga asanas janë ushtrime fizike që të ndihmojnë që mendja të shkojë në atë gjendje. Mendja shkon në atë gjendje. E nisur nga trupi. Pra, ushtrimet të jogës. Yoga, uniteti midis absolutes edhe relatives. Nivellit absolut edhe nivellit të prekshëm relativ. Atë që nuk e shohim dhe atë që e shohim dhe e prekim. Këto dyja kur bashkohen bashkë, atë jeni në yoga. Kështu që çatosuam pak meditimin çfarë është dhe yoga asana dhe yoga.
E kam parasysh. Kështu që ideja është që po, këto praktika, si thash, edhe ti ke vretur që janë shumë të mira dhe ke përjetuar diçka të veçantë, nga kaq kohë që praktikon, është si e tha Arta, në mënyrë le të themi profesionale, e shprehur dhe në mënyrë të mirëfillt dhe genuine. Genuine në mënyrë sakt, si duhet, edhe në mënyrë bazike, genuine e bazike. Prandaj duheshim bër një ditë një gjë, një ditë një gjë, një ditë një gjë. Edhe në fund bashkojmë një dije të këndshme për ta pasur përgjithë jetën tënde. Kështu që bravo dhe ty vazhdo të zhvillosh veten tënde në drejtimin e pamundësisë. Faleminderit shumë. Të falenderoj. Ai Linda? Përshëndetje. Unë nuk do ashta me marrë fjallin hisë se nuk i kom këshirë videot vetëm të para, kështu që do ashta me ndajnë të heshtje. Ja? Po gjithë se e falen të rëmë shumë jësër për ato video, fatkesisht edhe pse po mendoj është muaj Ramazan edhe jam kon me këto jo të agjëru edhe nuk është që i kom pas shumë ku, as për yoga, as për mikshyra ato, po sonë të pata qef me hi edhe me ndëgju pak ma shumë, kështu që ma shumë vëqem të marë informacion se qka po flitet edhe qka eksperienca që i keni pas ju gjatë shikimit videove. Për ndryshu me profesion jam juriste, ndërsa botën e jogës ku ma falë Suzanës, e cila më kaftu me u bashku me grupin, nuk është që di shumë, se nuk i kontaku ala pjesë marsit live, vetëm në përmjet platformave online, po më pëlqen shumë për më marrë me këto, kështu që të shonë të abmen që apo bëhet. Bravo që të pëlqen të merësh, na vjen mirë që ndave dy fjalë me ne, Majlinda. Videot mund të shikosh në vazhdim kur të gjesh kohën. Tjeshtë është ka që duhet bërë, sepse në jetë dikush mund mos të besu që diçka mundet realisht të gjallëroj një inteligencë të brëndshme të personit, por në momenti që ti praktikon me durim, ashtu, bëjmë për një javë, qëfar më të të video, edhe në basë sa një javë, pasi ke marrë gjithë dje, gjitha vidë, mund të anisësh edhe nga video e tretë, e dytë ose e tretë, nuk ka problem që nga e para, të i shpjegoj përsërit gjitha, nga fillimi dhe shtoj, i përsëris edhe shtoj, çdo ditë i përsëris edhe shtoj, kështu që gjeje kohën, do shikosh që do të ndihmoj të jesh edhe në kreativitetin, edhe në mbajtjen e mendjeve dhe të varianteve ligjore, gjyqësore të ndryshme, e do të vresh një potencialitet më i madh do të rritet aty. Ki besim te kjo, praktiko edhe do shikosh edhe do të takohemi përsëri në Zoom apo ndoshta edhe live një ditë. E do shikosh që do të kesh benefitet mira. Faleminderit shumë. Merci. Arta, dikush tjetër? Po, tërheqen ose kështu se kolim prekim të pyetjet ose si kanë praktiku në ndjen jo mirë, po s'ka lidhje, ne jemi këtu zbo. Ka problem. Kemi praktiku. Kush mbetë këtu, ikën. Jeshtë se këtë përshë, një këtë rrëta, u erë dhe turë. Jo, një jam të. Jo, ti folë ardita. Po, i rritirim edhe njëherë, se nuk ka lidhe edhe nëse nuk e kam praktiku. Po, s'ka problem. Pare, s'ka problem. Mund t'jesht duhet të gjithë dy fjallë nga se cili, jeshtë knajsi, jemi grupi vogën. Do të rikyqem, atë do të vazhdoj unë me pytje. Okej, Arta. Dhe sa minuta nga kam betur, Arta? 2 minuta, okej, vazhdoj. Kemi edhe dy pyetje, edhe shikojmë pjesën e tretë, ose mundem me ton ora gati. Kështu, unë e bëjmë atë pyetjen në fillim, që tash e lo të parën, në më thonë, gjithë kjo situatë që jemi duke kaluar tani, edhe gjithë se cili po bën mënyrën e vetë më të mirë, si për mes kursit, që është shumë esencial edhe jetësor, si për mes jogave, aktivitetit fizik, shpirtror, këto që përbëj mendor, edhe pashtu dlera tjera që këna pasu dhe ka një opë shumë nga vetja atyre, përën e vetë, ndritimin e vetë, që që unë qëllimisht e kam bërë këtë bashkim, që njerëzit tjenë afrë edhe të marin një energji edhe një fokusim, që aty ku shkën mendja, shkën energjia,
edhe ta fokusojnë ka shëndetje dhe ka e mira. Që që kona e meditimit, ne edhim, vedia dhe ndërdia si ndërvetrojnë, edhe tash me që kemi marë shumë absorbu, ose mendime, ose emocione jo të mira, atëherë, si e një, do të ndikoj kjo, të shta pas pak, pas një kohë, ndërdijen tonë, se që ka bjell edhe korë, do këto gjitha ambesin, mundën manifestu në format ndryshme, që mësë me shku deri ta e, jenë të forma parandalimi. Arta, më të gjënë? Po. Atëherë, formulu edhe një pjotje në shkurt i mishë edhe njerë pjotje në shkurt? Në më thënë, gjithë kjo situatë që është duke ndodhë, tashme, dy muaj, në të sindikën